Mos njohja adresave të shqiptarve në Preshev, Bujanovce, Medvegj, i ka ngritur ata në një protest të mbajtur në Prishtinë. Pjesëmarrja ishte ulët, por gjithsesi kjo nuk i demoralizoi organizatorët e kësaj proteste, që janë Këshilli Organizativ i Kuvendit Kombëtar Shqiptar për Kosovën dhe Unioni Shqiptar i Shoqërisë Civile, në bashkëpunim me qytetar nga Kosova Lindora. Ata kërkuan që situata e tyre të trajtohet edhe në bisedimet Kosovë-Serbi. Prej shumë vitesh kemi ndjekur zhvillimet politike në komunat me shumicë shqiptare në Serbi. Politikat e ndjekura ndaj tyre nga Serbia kanë qenë diferencimi, braktisja e skajshme dhe dëbimi me të gjitha mjetet. Synimi këtyre politikave ka qenë zbrazja vendbanimeve shqiptare dhe spastrim etnik. Ndaj nesh, Serbia vazhdon shkelje, se ne mohim të së drejtës në përfaqësim proporcional me numrin e banorëve. Aktualisht jemi si një ndër rajonet më të pazhvilluara dhe më të diskriminuara në gjithë Evropën. Sa kaq, Linda Sheqiri, koordinatore e Kuvendit Kombëtar Shqiptar, tha se të gjithë duhet të ngrenë zërin kundër këtyre padrejtësive të Serbisë ndaj shqiptarve në këtë shtet. Medvegja, Preshevë dhe Bujanovci janë trojet tona etnike, padrejtësisht të ndara, jashtë trungut tonë shqiptar. Me vitet e tëra, shteti sërb po zhvillon diskriminim ndaj tyre. Pasivizimi i adresave me vitet e tëra po zhvillohet në sytë e Evropës. Në sytë e Evropës po zhvillohet një diskriminim. Edhe ne sot do i them ndal. Me shpresën se protesta e tyre do të ndikojë sadopak në situatën e shqiptarve që jetojnë në tre komunat shqiptare në Serbi, ata pak protestues u shpërndan të qetë.